Për herë të parë, rjeti grupi të grave të Kosovës dha çmimin vjetor Sevdia Ahmeti, i themeluar për nder dhe në kujtim të aktivistës feministe dhe humaniste Sevdia Ahmeti. Me këtë çmim u nderua ikona e luftës për arsimimin dhe emancipimin e femrës shqiptare në Kosovë dhe Malë të Zi dhe aktivistës për të drejtat e grave Nagjie Buqinca, për të cilën u tha se në vitet e 90-a ishte shtylle shkollimit për vajza dhe gra. Ky çmim i takon një gruaje që ka qenë lindur në Ulqin, një gruaje që u arsimu në Advent, por e tërhoqi Kosova, sepse takoj një burrë të mrekullueshëm nga vështria, këta së bashku kanë bërë një aktivitet shumë të madh në dhjetave. Sa vajza janë arsimu falë punës së kësaj zonje bashkë me bashkëshortin e saj, edhe së fundi krijuan edhe fondin Buqinca. Pas marjes së çmimit Sevdia Ahmeti, veprimtarja Nagjie Buqinca tha se drejta e gruas nuk ka kufi dhe nuk i takon vetëm Kosovës, por të gjitha grave të botës. Tha shumë për mu, mirë po më duke si kur kam ba pak në krasim atë që ka bani Sevdia Ahmeti. Ajo luftoj si aty ku kalin, po luftoj për drejta të gjitha grave në botë. Ajo i hapi rrugët që edhe na të ndjekim rrugën e saj. Dhe unë tam për vetin kur kaloj, edhe unë e bashorti jem gjallë do të njëhemi gjithmonë, kur do të kontribojmë çështjes, jo vetëm femrës, por çështjes për avancimin e pozitës e saj, që këte e baj me bashortin, faleminderit Sigo që e teksove, atëherë vërtet ala unë jetoj. Dhënia e çmimit Sevdia Ahmeti u bë me rastin e mbajtjes së kuvendit të 16 të rjetit të grupit të grave të Kosovës, që mbahet për çdo vit për të reflektuar për angazhimin dhe kontributin drejt avancimit të drejtave të grave dhe barazisë gjinore në Kosovë. Ishte do të thotë një vit i vështirë dhe emocionues, është karakterizu edhe me vazhdimin e papunësisë lartë grave dhe vajzave ende në Kosovë, që besoj që kemi një sfidë ende të madhe para vetës, rritjen e rasteve të raportimit dhunës ndaj grave dhe vajzave, por edhe rasteve që kishin pasoja tragjike. Këshilltarja kryesore politike në zyrën e përfaqësuese së posaçme të BE-s në Kosovë, Anet Feth Lehiq, u shpreh se barazia gjinore është dhe do të vazhdoj të mbetet prioriteti i Bashkimit Evropian. Barazia gjinore është vlerë fundamentale në politikat e brendshme dhe të jashtme. Dëshmit na tregojnë se vendet ku burrat dhe gratë janë të barabartë, janë shtetet më të zhvilluara dhe më stabile. Në vitin 2019 do të punojmë për dialogjet e ndryshme politike që mund t'i trajtojmë ne si Bashkimi Evropian. Ndërsa drejtuesi i zyrës së Agjencisë Austriake për Zhvillim, Gunther Zimmer, tha se të gjithë përfitojnë në luftën kundër dhunës dhe pabarazisë ndaj grave. Ne kemi parë rolin e rëndësishëm që të drejtat e grave janë duke sjellë ndryshime sociale në Kosovë. Barazia duhet të jetë prezente në çdo vend. Lufta kundër barazisë gjinore nuk është vetëm çështje e Kosovës, dhe ne kemi pasur situata të tilla edhe në Austri. Kuvendi i rjetit të grupit të grave të Kosovës përbëhet nga 141 organizata të shoqërisë civile të udhëhequra nga gratë që kanë për qëllim arritjen e barazisë gjinore në Kosovë.